Ju përshëndet Baca Nur, pasha besën, pse vjen koha, mos me të marrë malli, mi kap çiftelin, e me knu shqip, nuk e kisha besue. Shumë me krenari të madhe, me kënaqësi të madhe, i kom interpretu gjithë ato kongë historike pe që më ka falë Zoti. Edhe ndjehesha krenar kur i knojsha, veç jemi ra një pozitë që me na ardhë marre që jem shqiptar. S'di more vëlla, a keni sy jo, ç'keni me këtë lëvizjen, a keni vesh, a nini, a shihni, çka kanë me bo këta ma keq? Për te, se mi sjell Kosovën këtë situatë katastrofale, në vendin e fundit, me korrupsion, me krejt, me tana zezët. Këta baci kanë bo pare për veti, boll ta s'janë musht, disa rrugaçi është në atë lëvizje në deputet atje. A di që është për me t'ardhë keq, me i këqyrë ata deputet, ata rrugaç, Ata njerëz që nuk e meritojnë as WC-të mi fshi e le mo me hi deputet i Kuvendit të Kosovës. A di çka do me thonë kjo? Pastaj ata janë krejt janë kundër UÇK-së. Komplet lëvizja. Është për keqardhje. Pastaj edhe këto parti tjera, lara lara, për LDK e dim, s'kem çka me fol, PDK-ja vallahi edhe kjo lara mu këgja shumë, AAK e krejt të tjerat parti, unë nuk e di vlla qysh kanë ftyrë mu tubu për çdo dytën ditë e me bo hajgare në kuvend, kur populli është në mjerim. Unë çka i kom pa janë në mjerim. Ata vlla s'i çajnë kokën, a kanë populli me hongër a s'kanë, ata për veti kanë bo boll, miliarda se jo miliona. Edhe familjet i kanë rahatu të vetat, çka jau nin atyne për popull. Po ky popull duron shumë, për çudi të Zotit. Vërtet kjo është qesharake. Për të dhetën herë tubohen, ta zgjedhëm kryeparlamentarin Albulenën, kur e din që ajo nuk bën hiq, as familjarisht, as nuk bën hiq, po me dhunë po don mi zgjedhë. E po sikur të kish shtet funksional, e me ju hi aty, edhe me qitë jashtë krejt, me thotë dilni jashtë. Populli ka mujtë me i bo këtë punë. Me hi, me organizu, me jau zonë derën, mos me i lo me hi mrena hiq. Nuk është more Kosova e atyne që kanë ikë, Nuk është more Kosova pronë private me lu ata qysh don. Nuk është more Kosova një vend që ban shka dush, baglet ka dush, dhinta ka dush edhe punë e madhe. Të thërret gjykata nuk shkon. Të akuzon gjykata për hajni nuk shkon. T'thërret një herë, dy herë, tri herë, s'po do më ardhë, qysh. Domethonë qytetari i thjeshtë, po dashka patjetër më lajmëru, unë e budall kesh që lajmërova, beli edhe më çunë në burg për një fjalë goje, pa kurgjo. Po unë e respektova gjykatën, e respektova shtetin, lajmërova, kom mujtë edhe unë me ikë. Ky hiq, ky s'ni, Shka ka lidhje? A është kryeministër, a është kryetar, a çka është? Një person kur e the ligjin, s'ka lidhje çka është. Duhet me kap nëse s'don me hatër me zor mi çu mi qit para gjyqi. O njerëz, ky qato e pret. Pse nuk e kapni? Po më intereson me ju vet juve, pse nuk shkoni mi kap mi qit para drejtësisë, kur akuzohet për atë gjona. Tani edhe qytetarët po i boni. Që me bo, me bo çirkus me ju, me thonë, çfarë gjykatë o kjo vlla, çfarë shteti o kjo vlla. Dikush lajmërohet, dikush s'lajmërohet, s'nin hiç janë gjallë, dikush s'ka çare, çka o kjo kështu? Qytetari thjesht do me thonë, gjithë sysh e hanë kryl, pat e s'pat faj. A jeni more normal, more ju? A jeni normal, more ju? Hajde që Kosovën e keni shkel tana unë të keni bo pronë private, hajde, po qysh s'po ju vjen marre prej botës me po me thonë, shqiptarët nuk din me qeveris. Jo, ja keni bo si argument Evropës dhe botës që na nuk dim me qeveris. Absolutikisht. Ata thojnë, këta i paskan bërë çkavë, se këta kë kanë si gjoja, të s'po di kanë kurgjo. Qysh s'u vjen marre, kur tonë folni shqip në kuvend, edhe keni e aq inatin mes veti. Qysh s'boni bashkë në hebre dreqi, jau marrtë atë të shpijet që e keni se zoti që jau merr ju, po dreqi. Qysh s'u vjen marre. Kurrë s'keni mujt asnjëherë me bo qeveri pa listën serbe edhe pa minoritete. Për për zoti ju marroftë. Hashimin, Hashimin e qutë, Kadrin atje në burg i qutë, i mshelt, dosje për dit, për dit keni kontakt me ta ju atje në Hagë, i thani mos i lëshoni, e tash, ku të tha qeveria mos i lëshoni, qysh me lëshu ata, populli dekon gjëmë, Vallai, s'di, a pongën me jashtin gojë më duket se hek den sa pa që e man, unë nuk e di, unë gjithmonë jam ko krenar, thisha shqiptari është i fortë vëlla. Duron, duron, po te ti vjen ai momenti, ama s'duron gjithë. Po na popull më i lek në botë s'kish pas se na bre, pasha zotën. Në botë s'kish pas. Po bre dreqi ju hongët na pot prodh. Prodh na keni po. S'po kam qare pa folë. Juve që ka jeni me Hashimin, me ushtrinë çlirimtare të Kosovës, ju përshëndes, ata tjerët në rrëtë somës.